Shoqëron zëvendësministren Vilma Premti dhe sekretarin e Përgjithshëm Armand Skapi. Zonja Ministre, kënaqësi që ju kemi sot në Komisionin për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike! Ne, në fakt, e shtymë këtë mbledhje, e shtymë këtë pikë të rendit të ditës, që ju të ishit prezent sot në prezantimin në parim të këtij projektligji të rëndësishëm, ndaj unë, pa humbur kohë, meqenëse këtë projektligj e ka në shqyrtim pak më vonë edhe komisioni përgjegjës, që është Komisioni për Evropën dhe Punët e Jashtme, unë do t'jua kaloj fjalën për të bërë një prezantim të këtij projektligji të rëndësishëm, që tashmë është ligj i ri, pra vjen në variantin e një projektligji të ri. Fjala është për ju. Faleminderit, kryetar! Të nderuar deputetë, Projektligji “Për Shërbimin e Jashtëm në Republikën e Shqipërisë” nuk është thjesht një përditësim teknik i një ligji ekzistues, ai është një ndërhyrje reformuese që lidhet drejtpërdrejt me objektivin strategjik të Shqipërisë, anëtarësimin në Bashkimin Europian. Procesi i integrimit europian nuk është vetëm një proces teknik negociatash, ai është një proces transformimi tërësor institucional, ku çdo hallkë e shtetit duhet t'i përgjigjet sfidës së anëtarësimit. Shërbimi i jashtëm është një nga instrumentet kryesore për ta çuar përpara këtë proces, për të ndërtuar besim te partnerët dhe për ta përfaqësuar Shqipërinë si një vend serioz, i besueshëm dhe i përgatitur për anëtarësim. Në këtë kuptim, projektligji që kemi përpara nuk është thjesht një ligj për diplomatët, ai është një ligj për integrimin, sepse vendos standarde më të larta profesionalizmi, meritokracie, transparence dhe koordinimi institucional, pikërisht në një moment kur vendi ynë po përshpejton ritmin e negociatave. Ligji aktual është produkt i një kohe tjetër, i një realiteti tjetër politik dhe gjeopolitik. Për më shumë se një dekadë bota ka ndryshuar me ritme të shpejta, ndërsa diplomacia jonë ka mbetur e lidhur me struktura dhe rregulla që nuk u përgjigjen më nevojave të sotme. Ky projektligj është pikërisht përgjigjja ndaj kësaj nevoje, një riorganizim i thellë institucional dhe profesional për ta përshtatur diplomacinë shqiptare me ambiciet e kohës së re dhe me kërkesat konkrete të procesit të anëtarësimit në BE. Ndryshimet e propozuara sjellin përfitime konkrete për të gjithë, duke nisur nga qytetarët shqiptarë brenda dhe jashtë vendit, te shoqëria civile, biznesi, diplomatët dhe vetë institucionet tona. Për qytetarët rritet niveli i mbrojtjes së të drejtave të tyre jashtë vendit, përmirësohet ndjeshëm efikasiteti i shërbimit konsullor, ndërsa jeta kulturore, artistike dhe identitare e shqiptarëve në diasporë merr mbështetje më të strukturuar e më të qëndrueshme. Për shoqërinë civile krijohen kanale të reja përfaqësimi dhe pjesëmarrjeje në hartimin dhe zbatimin e politikave të jashtme. Kjo e bën diplomacinë më të hapur, më gjithëpërfshirëse dhe më të lidhur me energjitë e shoqërisë. Për biznesin projektligji lehtëson hapjen e posteve konsullore dhe misioneve të reja diplomatike që do të shërbejnë si ura konkrete lidhëse mes shtetit shqiptar dhe tregjeve ndërkombëtare. Njëkohësisht, për herë të parë krijohet një strukturim më i qartë i përpjekjeve lobuese për të lehtësuar hyrjen e bizneseve të huaja në tregun shqiptar dhe për të mbështetur sipërmarrjen shqiptare jashtë vendit. Sa u përket diplomatëve, përfitimet janë të shumta. Ligji i ri fuqizon statusin e tyre, përmirëson trajtimin financiar për diplomatët në detyrë dhe familjet e tyre, vendos një sistem më të qartë karriere dhe forcon parimin e meritokracisë. Në aspektin ndërinstitucional, projektligji krijon bazat për një bashkërendim shumë më të efektshëm mes institucioneve shtetërore, në mënyrë që zëri i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare të jetë më i fortë, më i koordinuar dhe më koherent. Duke u ndalur në disa nga risitë kryesore, projektligji rregullon në mënyrë të qartë dhe transparente procesin e emërimit dhe përfundimit të mandatit të drejtuesve të misioneve diplomatike dhe posteve konsullore, si dhe të personelit diplomatik e konsullor. Njëkohësisht, forcon kriteret profesionale për rekrutimin e diplomatëve të karrierës, duke u bazuar në standarde akademike dhe profesionale më të larta. Ligji aktual ka boshllëqe të dukshme në këto procedura. Projektligji i ri i mbyll këto boshllëqe dhe krijon një sistem më të parashikueshëm, më transparent dhe më profesional. Një risi e rëndësishme është krijimi i zyrave ekonomike dhe qendrave kulturore pranë përfaqësive diplomatike. Në praktikë, kjo krijon një zinxhir të strukturuar përfaqësimi dhe lobimi që nis nga Tirana dhe shtrihet në të gjithë botën, duke e bërë diplomacinë shqiptare më aktive në fushat ekonomike, kulturore. dhe publike. Një element kyç i reformës është struktura e re e Akademisë Diplomatike, e cila do të rrisë profesionalizmin e diplomatëve dhe do të thellojë bashkëpunimin me akademi homologe në vendet partnere. Modelet e marra si referencë janë ndër më të mirat ndërkombëtare, ku këto institucione nuk janë vetëm qendra trajnimi, por edhe qendra të formimit të mendimit strategjik në marrëdhëniet ndërkombëtare. Ndër risitë e tjera kryesore janë forcimi i kritereve të pranimit dhe integritetit në shërbimin e jashtëm, përfshirë verifikimin e sigurisë dhe të figurës, kërkesën për të paktën dy gjuhë të huaja, ku njëra zyrtare e OKB-së, si dhe trajnimin e detyrueshëm në Akademinë Diplomatike. Hapja e sistemit për emërime jashtë karrierës diplomatike, por vetëm për individë me karrierë të spikatur ndërkombëtare, duke përfshirë ekspertë dhe profesionistë që kanë shërbyer në organizata ndërkombëtare. Përvoja e tyre do të njihet edhe për efekt të llogaritjes së gradave diplomatike, rregullimi më i detajuar i karrierës dhe hierarkisë së gradave me përcaktime më të qarta për kriteret dhe afatet minimale të avancimit. Përmirësimi i skemës së trajtimit financiar dhe i statusit të familjarëve të diplomatëve, përfshirë rregulla më të qarta për sigurimet, arsimimin e fëmijëve dhe mbështetjen për bashkëshortin apo bashkëshorten që shoqëron diplomatin në detyrë. Rritja e moshës së përfitimit të trajtimit për fëmijët nga 18 në 23 vjeç, si dhe zgjerimi i këtij përfitimi për fëmijët me aftësi ndryshe pa kufizim moshe. Parashikimi i instrumenteve më fleksible kompensimi sipas kostos së jetesës, zonave me rrezikshmëri dhe detyrave specifike. Ky projektligj nuk është vetëm një dokument teknik, ai është shprehja e një vizioni të ri për diplomacinë shqiptare, një diplomaci më profesionale, më e hapur ndaj shoqërisë, më e lidhur me ekonominë dhe më e përgatitur për sfidat e kohës. Viti 2026 është një vit vendimtar për Shqipërinë. Është viti i një përpjekjeje historike për të përshpejtuar dhe përmbyllur procesin e anëtarësimit në Bashkimin Europian. Në të njëjtën kohë, është një vit ku vendi ynë duhet të lundrojë në një mjedis ndërkombëtar të paqëndrueshëm, me kërcënime që vijnë nga aktorë të tretë të interesuar për destabilizimin e Europës dhe Ballkanit. Në këtë realitet, diplomacia shqiptare duhet të jetë më aktive, më e strukturuar, më e koordinuar dhe më e sofistikuar se kurrë më parë, në mënyrë që zëri i Shqipërisë të dëgjohet qartë dhe me autoritet. Për të arritur këtë, nuk mjaftojnë vetëm përpjekjet individuale të diplomatëve apo drejtimi politik i ministrisë. Nevojitet një strukturë e re, më e fortë, më funksionale dhe më e drejtë, që u jep diplomatëve mjetet, qartësinë dhe mbështetjen që u takon. Kjo strukturë e re gjendet e mishëruar pikërisht në këtë projektligj që kemi sjellë sot përpara jush. Pa pretenduar se është perfekt dhe duke mirëpritur komentet tuaja, ky ligj nuk reformon vetëm diplomacinë, ai përcakton mënyrën se si Shqipëria do të flasë me botën në dekadën që vjen. Faleminderit! Faleminderit!